Ka tri shonja ndeshën. Me shku mi u kallzu të shpia që na ka rreh mësusja na rreshën edhe njëherë. Po që ata dhe, do thonë neve mësusja na theke, nëse ju kallzon prindve të rre prapë. Ma Jo, na rreshën në shpi apet, diçka keni bojo. Ah, jo, është jo. Prindët e mi u konë me këto të Gjermanisë. A pi bjën në shkollë, me mësua mi rrejti. Edhe njërë drejtori i shkollës, në satë shkollë, me thonë, klasë 5, 6, më konë, 5. Unë i pata pas flokë gjithë gata si Justin Bieberi. Edhe s'më pat lonë një 3 ditë në nalke para shkollës, nuk më leke me hi mrena, se të ke flokë shumë gata, shko prej flokë të një me hi. Edhe një 2 ditë, dilsha me shokë kush e të shans, manike, ditën e tretë kur s'më lapet me hi, pata prej njëre, i kom shkurtu pak, po apet tha, jo, si pas ke shkurtu, shumë gati ki, edhe i pata kallzu babët. Tani apet babi pat shku pat fol me to. E drejtori mos më me një shkollë se flokët e gata. Qa këtë trip? Jo, më kështu. Jo, aty në herë normal që na kanë këshyrë që shpo veshëm, Po si kom pasën shumë, mu lyje, mu kështu në shkollë, s'ka pas shans. si kom pas gata si Ose me shku me pantolla të Justin shkym. Bieber. Jo, bre, nga, edhe kur jam konë une, ka shumë qika kanë nejt jashtë, si kanë pas pantullat e shkyn, ose kanë pas. Po unë s'di vlla, ose më sheshën ground të buke. Kur më rësë më kanë qitë jashtë. Një herë më kanë qitë një psikologjia në shkollë të mesme të kesh. A dhe në nëse, ha, që kam një farë. O, zët. Ajo, pa jam Këtë mes. psikolog, jam qitë edhe ma ke shkru vrejtje. Që ki O, qesh. jo, s'ko ka konë që kum qesh, që kum qesh. E po ta unë telefonin në dorë. Edhe mami po më shkruan, gone, një qike sallës tem, se gjithë i harrën dyrt e shtëpisë. Gone të shëndet, do të më të dyrt. Do të mja qu gjithë Gjithë lokacionin. lokacionin, nëse në Gjermani jetën, nëse ardhje me lokacion jetën. A gjithë ardhje në Kosovë, çdo vetë vjen, na po dyrt i harrën. Edhe krejt thonë e dina, do më thonë. Edhe më shkruan më mami, më thotë, se s'di ke mami, më ja qu lokacionin, as di qysh. Edhe nuk e di qa isha të akcion e mami. Edhe ishin një ajo krejt, ishin profesorisha i shullën, ose kom po bres, në telefon. Tha, lije telefonin, thash, o, më falë, s'pas na po. Veç pse i kom thonë s'pas na po. Ta dil jashtë, e unë të ulla, pse mos me dojë, një mungesë. Edhe, Qështu jam konë, dhe më thonë, atëherë s'jam panikove, kështu. Tha vrejtje, thash, jo vrejtje, besoj, gutë është tash me qitë, dhe prapë më dula. Ma kish shkru vrejtje. Si pas ke provoku. Edhe unë si dula, po u kon një ish drejtor. Drejtor u kon para se me njën qaj tjetri, tani u ndrua, nuk e di, edhe qaj që u ndru, kishtë studiu në Gjermani, edhe aty çfarë rregulla jep në shkolla, jo i zoti jem. Pa i kishin njëkë edhe ato tash. Edhe ju afrova, hajde, qa u bo, thash, vëlloj, qa e zi tash më qitë jashtë, i kallzova pse, thash po më duket vrejtje, po nejse, hajde nesër të marrë me babin. Edhe shkova unë, i thash babit, kështu thash, vrejtje, ma ka shkru për sa, hajde, bre, tha. Sa të për me ku pas dyrë qetë. Që? Pa pëshe? E, a di qa më ka bo më raj mu? Ku zoti Po jem. pasha zotën për E, kusha më thirke në mëngjes, e ka pas çdo 2 orë më thirë në telefon. Tani Anisa më ka pak kur i bona një 17 vjetë, 18 me dojë ka pak në diskotek. Unë të dera rrisha. Se disha që më thirë, do të me dojë jashtë me ja qelë telefonin, mos më një zhurma. Jo, edhe i thash, Pa kur ti erë bobi zoge. ato, Pashallah. ja nisja Që ajo. mu tani kur më ka veta e konë po, po qato për qato në temen u dasht me bo. Që na ka pas në zonë herë në Hard Rock. Po të kujtohet Hard Rockut të Santia. Unë me dy shoqet e mia, le të qerë në zonë jashtë orës, plus të e pi një birë, plus një cigare, të në dzezat. Edhe të fëmijë të lesht. Unë as cigare, as janë s'kum A e një më tha, po anë kutë se ka në mama me shku me 17 vjetë diskotek. Qa ke me lypti me 17 vjetë diskotek? Se dija im po në 17 Po s'kon ashta 18. diskotek. Diskotek Jo bre, donaja. Kujdes mikrofonin. Donaja Me ty e ka se për mene emna. Bosh. Auror. Qa Ti për mene përmena? hërë. Po atë venin që ke dalë. Am. S'ekziston ai vend më. Ai s'është më heq, më kun të ne. Edhe, se di patëm gjuhë shqipe, po më duket. Po na në shkollë të muzikës tu gjuhën shqipe, gjuhën angleze, matematikën këtu si Hatice. merr shumë, po Hatice, nuk i merr shumë parasysh, hajtë se urë pa lidhje, po dalim. Kur u hi babi, kur e kum, po mrena. Tash imagjino babin tem edhe në hard rock. Çfarë njerëz sa më din. Tash unë jo me ul cigaren, jo me ul cigaren shpejt, po si qështu. Hola. Edhe ja marrë birën jashtë ju abetares. Ku ja qëllaj ai me ardhë Se u shku në klasë, i kanë thonë, kurrin, kurrin ato qikat atë klasës me njëherë, në hard rock qëre, hec shko, që ja kanë kallzu venin. Edhe ajo ardhë janë të vetë, që po djone. Edhe, unë e shty birën abetare, se e vë Bobi ullet në një shankeris nga fëmijë, që po kaloni? A, va, va, ka dy birra pipinte, ja bëj ka abetares. Unë ja shty nga birën tem. A dy pipinte atë, ti sa s'po pena mu. E qa keni në stona edukat fizike? Kita ata gjuhë shqipe, veç ju edukat fizike. Sa interesant. Hajde, qënë i pet, qënë të ashte. E mu na i pagujtë që ato. Ta që ta gjysë e ke lanë abetare, se ata shten. He po më kërë, tu shty une, he ullu ti për para, ja ti për para, ja ti unë ula për mas, ula për mas e la ma lindën për para, e babin pas qyre mu, unë e krytë që shtë. A veç me të këshyrë, dhe, kam të muk po të shën, veç më më këqyre, le më më thonë a i sen. Edhe tash ti, shkum na qoj te klasa, he një tha, tha, unë po shkoj për një punë, tha vja. Po Allah inshallah i zgata e punë, shkon në shtëpi nuk vjen. O, tu të lutën e ketë orën. Gjithë shka qas, vjen me kalzu si sene, bëhet serial. Pse bob të dy orët e para, s'po i edhe dy orët e fundit? Qa u bo ti veç të mesët për ma. Isha që të dy të parat nuk po më del gjumi, që të mesët po në tona, që të fundit po në tona, do të me dalë, me hongër. A të kujtohen ato shkollë, kur dilshe prej derës kapixhikut që të shkollës, që në të majtë që u po një lefaq. Po, ama jo, cigare të kena poste veni. A mund cigare? Ja, cigare të kena shumë të veni në bërë. Për që ke dhejtë për trip. Unë që atëherë që më ka po, që ashtu në për mes se kom pi cigaren. Se veç që të kom bo tem hajtë, taksirot, e pas ke dhejtë sa për Unë në zonë. Po jo, së kur i bëjsha be që nuk është ashtu, bo nuk... E e me ngushtë i shkon të e pi. E sakt që s'është. Tash, tash balice. Pas ke pos pare gjithë. Po. Se na duhen gjitë, s'na delshin. E ja di që ka pas bo Bobi një herë, se një ke pare më ngër buk, u pasor të furra, i ka thonë furrës, qa të hanë, në fund t'i paguj unë, veç ja shkrun, e qa bëjsha unë, unë i mersha që me marrë kushtrimin, ty, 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 qa po dëni me hongër, burek edhe qa ka pas ajran, ato s'ka pas, në i ja mersha pare t'juve, i shkrysha ato, shkrysha pare në gjë. Jo, besha. O, zoti. Me dalë një kafe. Të na u kon një ven, një pak kioske nga të shkollës edhe bleshin në një tatë, unë s'kom pi cigare, se unë sherrë, unë kom për me si fëmijë i utë, ama shok bleshin cigare me copë. Me 10 cent, po 10 cent cigare. Porët, 10 cent janë konë këtu ma të Edhe lira, shumë bre, unë kon 15 të vogël për me ble cigare. Po. Shoq që jam dhe unë e njoft aja për një shkollës tjetër. Edhe kur erdhe të na, unë thash, nëse do më me mu nuk e pin cigare, që më këqyri tha, okej. Halo e kam shoq se që ato, para mendue. Nuk e, tani e ka dhezë para një vit, dy vjet ja ka nisë me pi tash. Një qysh hajt në shkollë të mesme, pijet cigare, I get it, dhe pse edhe atër të ri, po hajt. Ama në fillore me pi Po shkollë cigare. të mesme, tha se në fillore të na nuk e kam pi. Jo, jo, dhe unë për shkollë të mesme për fole. Te unë në fillore do do. Fillore unë as vetlat e hekta si Jo, kum të na pas. në fillore, kejti na Djemt. kanë diçka. Unë as vetlat e hekta si kum pas në fillore. Unë u dasht me vesh në tesha që më kam blet shtëpisë, unë vetë me bli vetë tesha me vesh s'ka pas shansë. Unë në fillore, jo po dej 18 vjetë, më duket mi pas 13 vjetë. Far fytyre duq, flokë, kështu që... Ama normal vetat klas s'mu 10 e kanë kam do pi kurrë. shoqët e mia cigare, unë se kum Unë dej në klasë 12 as nuk jam ly në Faset e shkollë. kuqe. Klasë 12 janë nisa më ly si të dreqë do. Edhe jam kon i shkurt. Unë me Isha 19 po, vjetë jam pse rrit. s'po më len mu Jo, mu dhe ta, ly. Po, ti, be. Dhe ke se s'ki puqrën. Lysha qërpik natën, me flejt, e të nesër më mi la, mu met veç pak qëtu. Sa është i gatë Zë. me sjedin? 1,66 apo Mi pa drejtu një la vja, 76. plak të qire. jo më shumë. Më kujtohet, ashtu kur po 17 vjetë, Të unë kur natën saktë sa e të mesi. plot i mja Edhe që drata. më kushtu i vlla, që Trasha, pa bo një gata. të vjet. Dhe ka hajtë të Nesër aptanin me në mes të mëngjes. shika. Sa që mira që po s'kjo. Nesër me mëngjes e marrë qës një shallën, e, që mos Jo, më po 66, bo që kam po ta drejta. Edhe tha, hajde po, Krejt Dhe ma qikat e tjerën ta s'ka me familjes, marrë unë kam diçka. shumë qika familje qika daje, Okej, se tha, po sane. qoj deri në Krejt jam ku më të gata se unë. Krejt ma ka lunë, unë meta, jam të fotografi, Qam jam këshin do të plot. ato të shëqe, Qire. unë Që po fjalë. kishta. Së bab lavdia Gjena. pronka, drejtu. Që kanë orë kjerët, shkoj loja, shkoj shkoj. Që, s'mu me para me ndu babin, që okej, unë e di që ju kallëzoni, po. I kom drejtu flokët, se unë i kom flokët e mia dredhta. Babi ka pas mas shumë të mërzin but, unë mi drejtu flokët. Gjyna që pas ke drejtu. Një qike, një qike kojshive, po. Valla, po. Mi pat drejtu me qësi pegle. Kuk. Dhe me thonë kitë qire, sa atër s'kena pas. Po. Si tostira, kësi tripa. Edhe qa bëjnë nesër mëngjes, e marrë qes një shallë qështu, që mos mi po babi që i kam flokët e drejta. Po më kishë rëshit mu pak shalla, edhe më kishin dalë qëtu drejt qiri. E tha, që ke bo flokëve? Ma heki këto, tash më ka drejtu prom lavdia. Që më ka zhdu pikirrit me shku mi lo, flokët me shku në shkollë. Kuq. Ti? Çfarë e po don? Qa ka? Ka plot vesh. Qa janë qëto me ngjyra? Kuq, zi edhe qëto Që ke me misteri. ngjyra? Hajde më. Edhe më Shku mi kthej, më kthej në shtëpi mi la flokët. Ndërkohë Aurora ty drejtu flokët. Kush, unë e borki një çdo ditë shkollë me babin të shku. Veç mu pak pik, me qitë shtë pike. Gënë ma të furtën me shtikla dhe Ma sot i kom qare pa e u kallzu. Po kesh u të kësha, I të kish- tash me eksplikove nuk e baj më të njëjtin gabim. Unë e babi çdo ditë merr ke mu se me kerr shkoj ke në punë. Edhe unë si bas edhe një djalën e shok në mahall, ai për mas unë përpara çdo ditë na me kerr në shkollë, borkin jashtë. I kish ble lavdia një po shtikla. Se jam I kish ble lavdia një po shtikla të kuqe edhe një edhe një xhamper të kuq, edhe tepër më pëlqyn tash atë ma nesër çdo në shkollë tha, po merre tha s'u një pata sot. Tash te ato shtiklat nuk janë konë shumë, po veç pak po bëshin kap, kap, kisha qef. E i marri mathi në shtiklat, e një por farmerka dhe qatë një farë si xhamper i kuq, mi kombinu me shtiklat kuqe. Edhe babi qatë ditë se mur kerën, tash me shku deri te autobusi, e qysh me ecun në asfalt, bëshin kap kap, e qa qështu. Edhe ma bëjke mu, e të mirë, a me më E kom lëshu për një moment shtikla. Qa ke moth? Ku mi ka po? Shpe. Ku mi do? Kallimi, fëmija i po me fëmijën e fundit. Mi do, mi do ti shtikla, tu ktheva i do tha i ca pa shku. Në klasë 10 e kom krejt prej shkolle. Mami mu, a pe din çfarë e Kujtë ki, sorin po aty, për krejt çka prind. po. Krejt Ta të din çfarë. As një se tire. Sa dhe klasa 10, sa e njësë në shkollës. Veç une. Veç babi jam ledhje Qa prindve. be kjo thonë? Edhe si him babi ato i thot, unë i kam thua, babi pse ka thirr, ka një kej klasë, dhe shku mi Baba, gëdhan. Edhe ja bën babi. Unë, ku janë, a din kush mbledhja prindve, thot jo kërkush s'ka ardhur, po hajde folim kështu kështu. Ka thënë babi. Bëm unë kur jam kanë në shkollë, kur kena i krejt ku mi ke dhënë. Kur ti veç Aurora një ditë nëse nuk të vjen ty, pa pa pas ndaj punë, që atëherë më në shumë thirrë. Kur ti kin ke klasë, Aurora s'ka qa ban klasë, mos më thirr kurrë, më kur se ka thirr babi mbi të stafi. Para më të ful për të njëjtin bob. Ha, Ti do shme thonë Ai kësha e keni të imagjinoni, bob. i njëjti bob është. Jo, a din të shkolla më ka mbrojt edhe mu. Jo bre babi edhe sot edhe Shkollën më ka mbrojt edhe mu. Gabim e kam. Unë e kom bo shumë probleme. Jena të folë për një fëmi tjetër dhe një fëmi të ki tjetër. Dhe më Po, ka jo, thonë, unë ti nuk s'kom bën probleme të qikav, ti bën probleme djemve, o ti me paskon djalën, veç më belejsha mi. Kall ditart. Shpërthe civat e nxemjev, që të spes djeks në stuf. Bën ato, bën këto, shku në polici, erdh babi, mos ndro deklaratën për fillimin thon të njëjtën, dolën kamerat, kapuçi jam, dola unë si thikni, thesha se ku mbohani. Babi kës mos ndro deklaratën për E pse ka fillimin. që qetë Big Brother? E? Jo, Jo, jam, jam e qetë edhe Që kështu. shumë shif në e Jo, kjo gjithë kanë qështu. Po më ne Që ta prej përrim Po koll naj sen, a? Naj Jo, zar. unë prej që e moj men njëtë, njëtë Naj spes në radiator. Unë e te piqet jam kështu normal. Po. A vëdim po ato atë mangupin pi lukthet kur e dhezi une. Bobi jam thotë shqyrë si Unë djalë. me e shoqën tem që na jetojna bashkë, jena ma, se për shembull me dal me njëtë në zhlullën në shkurte, ti dush me bo për orës shumë herët, i thonë, "A, kena me dal sonte, apo delni, s'mund është me këto rap tap. Unë që jem kështu të nejtë, më thirë, kam punë mërë, veç po që unë po veshna edhe dal. Edhe një ditë thjesht, ja, ti pa lulet, ti sa më dheu, ti na nësh, na të dojë, tash, mirë. Çka thu ti na dyja sonte po dalim me ta të tre, ata na kanë rritë shika, veç hajt, gjatë që kur, as kur s'jem rrugën ai shi, kur. Tha, qysh? To dhe, tha, shak. Tha, i puto, ku kuxoj, qysh ku të me tha, se normal që isha, o, thash, ku, ku, unë s'jam për shembull kësi tipi. Kur qërë qikat në Prishtinë që sa vjet është zhloni del, shkurta del. A sytë e zi, kur kërkush si ka thonë i ki. No, kur, kur, kur. Kur, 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 a si, si kanë gjelozu e kësi tripa. Motrat e mija me mi prek dikush, as me mi këqyr ketë zbëva kia. A që e qetja, më dhe qetë edhe mu përla, përla na qetë. Kërcënim. Mm. Mirë, po në që. Dhe unë e ndjeva këtë. Dhe unë ndjeva. Na, nuk... Nuk e thash për kështu. Më nej qatë lek është gjenë, vëlla. E vërtet. E vërtet. Po dalu, zot. Po shabën ku me di qa më më thonë dikush që bëj. Bye, bye. Si jam dalë në atë me... E, dini kush ka Një zlone e ka po zanot kërë kërë në shkollë fillore, ja bëj kisa vjen motra mi Sa ka Edhe sot cigaret kanë met. Asnjë. Zero. Jo, Qysh bre asnjë, s'po kur thom- të vetat s'po si ka thom pi. për me mjep. Pasha babin asnjë nuk e kam. Mos babi, që... A e din kush po cigare në këtë shtëpi? Po kërkur s'ka. Ja, si ty por me rënë që në të ardhë, të më thonë akia, akia. Bye, bye. Se më ki inat. Djem lep ke mu cigare, kur e kum po të ishit klodet ke. Po ju kjo me Klodin për non stop. Po del jashtë. Kush tre ma ki cigare, thash jo. Mas pakti me Mas Klodin, 3 me. minuta klodit, ha vëzë. Sa njit, koncentrohu pak, unë e plot cigare gjithë. S'ma njit. Ti ki dhe qëtash ti? Jo, vëlla. Bëmbi, Po s'ka, ma i, s'po bëj bej për cigare. ki, ki. Po, që, A, ku i më ki lesh Aurora? bardh. A, a më po Ka me lesh pjesën bardh që e e kam. gjuva, Në bërë. Lesh bardh, Po, që pina ma i- ka një Po barson e ta po kthej. se kështë lu në kaos. Kur Kështu se ta kthej. Tjetër. Ha? Është ta kina i kënë Ta tjetër. kthej. Bye, bye, ay, Po, po, mendoj që kisha nejt s'ka që ka të plot. Pak në zehtë, vëlla. Dhe ishë bërë më të di. Jo, në shfa. Para më nëse jena në Kur mi transmitim dhe palove Bobi, teshat, tu i një që to, S'gjetën ai cigare, a? tu i një Bobi thot këqyre bre. Qysh jum kon me ato, qysh jum kon me këto. A, mujtë me Që çfarë tipi u kanë babi? Motra e me treta, u kanë me një djalë për shkollës mesme, se dhe ka që ato, ka fëmijë me to. Po babi e ka di që motra e më është me një djalë, po nuk kam pas, s'kam fol kur, ose... Se babi pa i thonë të diçka edhe nëse di nuk ta thot kur. Tash. Edhe ai u janë shku atëherë, ai u kanë një vetë ma i madh se motra e. Motra më klasë dhe që i kanë shumë Në Shqipëni. në Shqipëni. Edhe babi si ka lënë këtë qikat. Edhe qa bën, ai kjo i thet unë kam me shku. Edhe ai djali i thet, jo burri vet tash, i ka thot, jo s'ki me shku. Edhe qa bën, ai e thirr babin. Edhe i thet, shi bac vesel, ai mirë, unë jam shktu një shok i Agnesës, s'po kam qenë me shku. Kush i unë ti dhe thonë ti mu, për këtë farë pune, po kjo është e jem, edhe janë në shkru për i natë. Jo, Edhe me shë. shkon ajo. Pa më do karo ajo dhe ajo u shku. Se s'normal që ka pos babi njerëz me lanë. Ama që të sen, Çfarë sen, në aloja Qërën e për babin mene, tash e gëzun, kuptoj çfarë pse u po, konë ta ka qështo, se babi ka pas shumë qika. Edhe normal u tut. Edhe për me të e ka po ma të mirë se tjetrën. Edhe u konë kua ma ndryshe atëherë. E kuptoj tash, as e fajsoj as kur gjuhë, ma herët po. Tash jo, bab të dua shumë. Shumë faleminderit që më kesh ti mi la flok, që më ke doth shtiklat, që më ke qunë pazarë ma ble një jakne të gotë, pse ku Edhe pas që e një të ke shkutë, bo, më ka Aurora. dolë midisi. Valla me për mu janë kokë gjatë pishman, po dikur, zoti ka dashur. Shuj, shuj. Na, po shumë janë bo, unë kur nuk i fajsoj. 7000, allo. Normal që të tri fundit janë dalë pa hiri, po unë e pranoj, dy motrat e mia para mie se pranoj. Më thonë, na tria pa hiri, na gjithë qysh. Jo, që i vjeti nati. Babi ka dosht e genti mu nalë, normal. Po e di. Amo Po babi shyqyr, tash, qena krejt. do më thonë, e falenderojmë. Zot. Ej, mami, kur nuk është geni në Kosovë, kur të vjen, krejt jena na fëmijë, krejt, na krejt në Prishtinë erdhë geni prej Zvicrës, as një fëmijë, as kunata jam me Sa vlo jashtë të thëna? porën, kanë... Edhe, Tre muj atje, tre Ma, muj okej, këtu. okej. jo, tre muj si ban, po qështu, sa të mëne, sa edhe ma pak, tre muj. Këso herë s'najti shumë, po herën e kalu me ka nejt. Po, okej, në varë dhe Tre. shiko punë. Më varet. Se genti punon me ndërtim, Edhe tha, m- të mbrendshëm. E shumë një snap, na e kena di që keni vjen ora një. Edhe nuk shkum, se thanë më shkojna nesër, nesër, se si që kam pushan. E qaj një snap, më më shpia. Hmm? U mo shpia Mami jem, kur të vjen Genti, veç Genti më konë, heq na, ta tu mo shpia. Edhe na shkum nesrit babi të kesh, dhe kështu se babi të thonë, kur të shkojna vrejet që knaqet. Genti tha mër bab, tha, ti tha këtu gjashtë i ki, tha, asnjë se e punë. Do më thonë babi për neve është. Për qikat, po. Babi për qika shpirt e lëshën. Pa, sh, ha, jo, mër, ja, mami e ka bo, do më thonë se ka di që ja përmenëm qatë shumë, kur e kum po, jam hinë snap edhe kum po, mo shpia plot. Veç, veç Geni, do më thonë, kur kush e. Po, Po, shpia. E du mamin, bre. Ja, o zemrën babit. Se... Babi po të po diçka që e rën, e rëndume emocionalisht dhe i të nguna i kongë dhe të vjen thët, ha? Qa ka të Qa ka të reja, ka diçka të reja, si shok është. Ama imagjino prej qati babit qatë herë, me këto që tash është po dhe po. kitë ndryshe. A po sheh që sot i thu faleminderit. Po po, të njëjtën i falenderona. Definitivisht, që atyne që ju ku marrë lakmi unë në qatë kohën, kur babi jam s'më kalon mi bo do sene, që tash po. Jam shumë okej. Jo, bre 20 Qa? minuta, më tha. Po e po e dredhim njërin, po e shkriftojmë njërin tjetrin e pindë. Vëlloj, s'ti qa me bo. As doshk nuk jem me vështirë. Ti e ki na njona ikon. Vëlloj. Wow! Qa qëra, quno. Ku e more? Kurta me. Quno, ja. Balaj mu mi ka vjedh dikush. Se s'ka mundësi. Po, ti. Bëm ve, Jo, ty. bëm ve. Po sha zotin, kësaj here, ty s'të ku marrë. Kësaj here. E hirën e kalu me më ki Po, marra. hirën e kalume, po. E pse s'mi lyp s'unë t'jepe? Mu Se- mi vjedh e se- kam mërzi. Amin. Lyp me. Thuj, ama s'ma lyp. Unë sa t'i kam t'jepe. Më mi vjedh e Sa se urrej. vjedha, e gjeta për funi. Kej për përpuni për gjeni? Sa se Çfarë seriozisht sa se vjedha. Ama e so here mu dikush mi ka marrë cigaret. Qysh? Që ato të make-upit që më konë. Të make-upi pasha zotin si kom prek. I vetmi rast kur kom vjedh, na konë që dy të ulën, ti e pa të duqin shqe, edhe fërcë ti kom shti gisha të thakuar, një, Veç një? një dy. Po dhe fjoza kom po që disa herë. A në dollap s'kom prek ty kor, se ka në në dollap as preko. Do lo pas preku. Jo, seriozisht s'preko në dollapa. Ama e pa të na, po xhepin miliona qelë, njerëz tu edhe, edhe vjedh. kem ullu gat, edhe ti zgjira një dy. E qysh miliona njerëz më na po tu vjedh. Po jo, se Po na sa, e dina sa që kam s'janë po, të na unë e peshpolli. Unë po të gojë dhe të kom qitë cigare 1100 herë. Po edhe unë e qesa të qes. Me ma lyp po, ama jo Po, me mi vik vjedh. Ua, o jo dhe qëso here mu mi vjedh e dikush, 100%. Ama pasha zotin të make-upi s'kom prek, as në dollap s'kom prek. Sa kom marrë kur as në cigaren, as në dollap as make-up. Kur t'jem buxheti, cigaret kur t'vi, më thonë. Më jep mu një 10 euro, 10 centi, 30. Edhe na e Është rum. të vështira, më keni. Nice, ban. Veç ju se t'jep Klodë, falënderim Klodë, se po rrin shumë me ta. Hajde ta zhorim edhe i zonë. Nëse unë dalë shumë para këtyne. Hala me vendëshe. Ka, kur dalim sot i kam thonë, ku me Amo. ma shumë me lutë. Po të jashtë? Hajde. A po vini? Po, Po. bashkë me Po ty, vetë këna me pia cigare. krejt, shpia. Jo, a më ka të vetin. A po, a? Na tre. Qa po vini ra djeg.